Horoskopi ditor, data 9 qershor 2024. Ju njohim me parashikimin astrologjik të yjeve për 12 shenjat zodiakale. Abonohuni në Publial duke bërë subscribe. Shenja e parë zodiakale, Dashi. Problemet ligjore ose ato me shëndetin mund të bëjë që të anuloni një udhëtim shumë të rëndësishëm që keni parashikuar, mos rrezikoni që të qëndroni në shtëpi dhe të pushoni dhe të sfidoni veten sa më shumë me lodhje. Duhet të jetë kujdesshme ana juaj shëndetësore. Demi, jeni në një marrëdhënie stagnacioni i cili ka të bëjë me nervozizmin tuaj dhe në mënyrë shumë të shpejtë natyrore do të keni përparimin drejt qëllimeve të qëndrueshme dhe stabilizuara. Binjakët. Po hezitoni të provoni diçka të re dhe normalisht jeni kurioz për të eksploruar një territor të ri. Kujdes me veprimet që merrni. Gafordia, do duhet të luftoni me burokracinë dhe ndonjëherë duhet të pyesni veten nëse ia vlen që të shkosh drejt një qëllimi të pakapshëm. Sa herë mund të keni vendosmërinë tuaj që fillon dhe të ulet, familja ju mbështet dhe ju suporton për të ecur akoma dhe më shumë përpara dhe për të patur rritje profesionale. Luani, po përballeni me një konkurrencë të ashpër dhe nëse nuk fitoni çmimin më të lartë, duhet të tregojeni më shumë të arsyeshëm dhe pse nuk duhet pajtoheni vetëm me vendimin e gjyqtarit për të patur më shumë siguri financiare. Virgjëresha, do të shpërthej një zëng në familje dhe është shumë e rëndësishme të mbroni një mik ose partner romantik apo një i afërm te për kritikuar për shkaqe të ndryshme. Peshorja, tregoni i ndershëm nëse nuk ndjeni të sigurt se si të performoni në një detyrë në punë, përndryshe do t'i bëni njerëzit të dyshojnë në kompetenca. Akrepi, mos lejoni që krenaria t'ju prish punën i marrëdhënie të afërt, partneri juaj do ju tregojë disa të vërteta tepër të dhimbshme dhe në vend që t'jeni protektiv ndaj vetes, thithni këto komente të cilat do t'jenë ndoshta të dobishme për këto informacione. Shigjetari, do të arrini të realizoni një qëllim që është për një përvojë të pazakontë për ju dhe nuk ka patur pengesa sepse familja ju ka shkaktuar konfuzion, disa ju ka përkrahuar, disa jo. Briciapi, dikush që është më ndjengush për ju sfidon nerva dhe po përpiqeni që të bëni apel ndërgjegjësues ndaj tij dhe po bëni dhe shumë detaje fyese. Në vend që të humbisni këtë energji të vlefshme me këtë person, krijoni një plan karriere. Ujori, kemi një lajm të keq, ishit pothuajse të sigur në një vend pune, por gjërat nuk do të shkojnë mirë sepse mund të keni një aplikant rival i cili mund të ndikojë në stabilitetin tuaj profesional. Dhe 12-a zodiakale peshqit. Një gabim i sikletshëm do të dalë në dritë dhe në vend që të mohoni të vërtetën pranoni përgjegjësitë. Është tepër kritike për të rikthyer reputacionin tuaj dhe do të jetë pak e vështirë për të rikthyer përsëri besimin e njerëzve.